që nga nesër, ora do të kthehet një orë mbrapa, sa këtësisht nga ora 3 në orën 2 të mëngjesit si që ndodhë në gjdo të djelë të fundit të tëtorit. Kalimin nga koha verore në atë dimrore, që shënon në ardhje në periudës të dimrit, si alë avantaje dhe disavantaje. Titën e partë, të gjithë njërëzit mund të shioj një orë gjumë shtesë, ndërkohë që në përgjithsi dita do tjetë më e shkurt, ndërsa nata më e gjatë. Ndërimi orës u prezentua për herë të parë në Europë në vitin 1916, kur Gjermania atë herende në luft, po përpiche të redukton të konsumimin e qymirit. Një numër studime shkanë treguar që atë herë se ndikimi në konsumimin e energjis tani është i pa përfil shumë fal për parimeve në teknologji. Ndryshe qeveria e Macedoni i Severi të vendosi të mbaj sistem aktual të numrimit të kohës pas analizave të bëra nëse do të vazhdoj me numrimin veror. Ministria e Ekonomisë ishte ngarkuar të bënd të të gjitha analizat e nevojshme për të parë nëse do të ishte mundur kursimi energjis elektrike dhe termocentralit, nëse do të mbete i logaritja verore. Ga logaritja e treguar për nëzhetësin e kërkuar dhe nga analiza ndryshimeve të temperaturave të jashtme në nivel orar, u vure se mbajtja e orës verore do të shkaktoj rritje të konsumit e energjis termike nga 1.5 në 3.5% në sezonin e ngrohjes. Si pas analizave të bëra televizjes e temperaturave në orët e mëngjesit, dhe llogaritjeve për ngrohjen e nevojshme është të konstatuar se me kthimin në dimër do të kursehet konsumimi i energjisë elektrike dhe ngrohjes njoftuan nga qeveria